Ti po thua. Po, ore, thash, femrat do t'i respektoj, që do t'i ve pa meshkuj. E kupton? Po, aq janë krevatet. Aq janë krevatet. Po, do t'i rregulloj pa meshkuj. Po, do t'i vi një, për shembull, sa femra janë? 6. 6. Sa teke ka? 7 teke, ku di unë? Kështu është kur s'vin kurrë në dhomë të gjumit, duhet të vish. Sa teke ka mo? Do me thënë, do me thënë, zihen femrat me 7, do me thënë, protestojnë me teke femrat. Të tëra femrat do t'i vinja. Te teket? Po, femrat do t'i vinja. Dhe gjithë meshkujt nëpër krevatet dopi. Do t'i mendoja si vajzën time. Po pra, dhe gjithë meshkujt krevatet dopi. Se kështu i bie. Po, po çfarë bëj? Do respektoj femrat. Po mund t'i vije ato në krevate dopi, Po, edhe edhe gjithë kapuç. Ose ashtu, po. Do me që do t'i ve pa meshkuj ata unë. Pak rëndësi ka kjo, me meshkuj ç'do bëje. Do t'i vendosje bashkë. Po çfarë të bëja, të marrë një kapanon tjetër, o vlla, t'i ve teke? Po edhe unë kështu isha në këto kushte. E ja. Ritu, ritu, ritu. 27 jam. Jetën para e kam. Nuk të marak, o jo. Me ty nuk marak, jo me ty. Po nuk marak, sepse nuk jam aq i vogël të marak ndaj te, o gomar. Nuk ul pik vetes unë. Se do të, e, mori aky ndaj ati. Shiko sa i vogël u tregua. E, o, vlla. Sku, ku ku mjaç, këtë më. Vlla. Po jo, veprimet do na mësojnë dhe do të shikosh. Sqepi? Po, do të mësoj, se jeta është shumë e vështirë, vlla. Ti e ke marrë shumë lehtë jetën, e ke marrë shumë lehtë, sepse të ka të ka ledhatuar jeta, nuk të ka vënë në vështirësi. Po ku e di ti jetën time? Po mendoj mo, po Ku e di jetën time? Pa shumë e mendoj mo, sepse je je shumë rehat. Nuk e je je rehat të shkoj edhe në lëvizje që bën, ti je kudo.